vazhdim të këtyre skenarëve që po diskutojmë, unë dua t'ju them që Komisioni Ekonomisë javën e kaluar i ka bërë një ftesë edhe guvernatorit Bankës së Shqipërisë dhe ministrit të Financave të Ekonomisë Ahmetaj në Komisionin e Ekonomisë për të diskutuar, jo, për të diskutuar me guvernatorin. Dhe mos e paraqitur apo. Po jo, pra jo, jo, jo. Tani, jo shumë mirë. Tani ky është një hap i parë dhe në këtë takim t'jeni të sigurt që ne do ja sugjerojmë edhe këtë që kërkoni ju. Një takim, një tryezë më të gjatë. Një tryezë më të gjatë. Ftoheni se sfortoni. Ne e kemi këto mundësi që ta bëjmë. Zoti dashur, që parlamenti po mendon të komisioni ekonomisë bashkë të bëjmë një parashtrim se çfarë do bëjmë. Një tryezë shumë të gjatë. Apo kanë dëgjues publik, po sigurisht, po sigurisht e bëjmë që artikulohemi dhe prap neve ne këtë detyrë kemi që kur konstatojmë probleme, ti bëna fort. Javën tjetër, javën tjetër. Ky këmbana nuk ra, u thy këmbana. Në fillim të javës tjetër, thyre këmbanet tani. Ja ky është ai paniku dhe ajo që duhet të jetë kujdesshëm. Zgjidhur problemet me